Kemi 6 vite që denoncojmë aferën e inceneratorëve. Dhe ju dini fare mirë që një ministër, Edi Ramës, sot është prapa hekurave. A është fundi? Jo. Çdo skandal që kemi denoncuar, çdo e vërtetë që kemi thënë, është ashtu siç kemi thënë ne. Sepse ne për asnjë çast nuk jemi tunduar as nga presioni oligarkëve, as nga joshja oligarkëve. Njerëzit që kanë bërë biznes me oligarkët e Edi Ramës, sot i kemi Sali Berishën me Edi Ramën duke komplotuar ditë për ditë kundër demokratëve dhe kundër shqiptarëve. Kjo është e vërteta. Vetingu politikanëve ndan shapin nga sheqeri. Shpifje, linçime, palo burlëk merret nga mëngjesi deri në darkë me zonjat e nderuara të Partisë Demokratike. Vetëm e vetëm. Sepse nuk pranuan të bëhen buroj kur u shpall non grata nga aleati ynë strategjik. Pasi u dha fjalën demokratëve që nuk do ta përfshi partinë, nuk do ta përfshi grupin parlamentar të BE. Dhe në fakt jo vetëm e përfshiu, po e sulmoi me të njëjtën egërsi, me të njëjtat mjete. Si kundështari ynë, Edi Rama dhe regjimi ti. E në bashkëpunim me të, vetingun politik, reforma sistemit zgjedhor, duke përfshirë një reform kushtetuese që do të rivendosë balancët e pushteteve. Si, për shembull, më keni dëgjuar dhe i qëndroj, duke kufizuar mandatet e kryeministrit, si zyra më e fuqishme ekzekutive në Shqipëri. 8 vjet janë mjaftueshëm. 8 vjet ka demokracia më e madhe, më e fuqishme e botës për presidentin. Qa nuk arrin do të për 8 vjetë se arrin, vëdhe më keqë do të bësh, më mirë se bëndot. Fuqizimi rolit parlamentit dhe institucioneve tjera të pavarura, quaja në fund e një reforme në drejtësi, po jo që qo në kapjën e drejtësis dhe këthimin e sajnë qirakit pushtetit, po në pushtet pavarur, që nuk imbron, po që në prapa hekurave, politikante korruptuar dhe bosët e krimit. Një politikante